lidhën me situatat në kryqëzim. Pra, krijohen situata në kryqëzim, kur mjetet vinë në drejtime të ndryshme në të njëjtën kohë. Kryqëzim nuk është i rregulluar me semafor ose me punojnës trafiku si shtam lartë. Në kryqëzime kanë përparësi mjetet e emergjencës, ambulanca, zjarfiksja, ose eskorte policisë kur kanë të aktivizuar sistemet shtesë të sinjalizimit, për shembull fenelinon, në ngjyrë blu dhe sirenën pa ndërprerje. Gjithashtu në kryqëzime kanë përparësi mjetet që lëvizin mbi shina. Mjetet mbi shina, për shembull tramvaj, ai hyn i parë në kryqëzim pavarësisht se ka mjetet nga e djatha apo nga e majta. Po kështu në kryqëzime mjetet që kanë krahun e djathtë lirë hyn përgjithsisht përparësia e rregullit përgjithshëm i përparësisë e asaj i krahut të djathtë. Ne e cituam lart në 1948 kodërgor, kur dy mjete janë duke u futur në kryqëzim dhe kanë trajtore që ndërpriten, përparësi ka mjete që vjen nga e djatha. Me përjashtim të rastit kur sinjalizohet ndryshe, pra kur kryqëzimi rregullohet me sinjalistika të përparësisë. Duket që autobusi e ka krahun e djathtë të zënë. Në këtë kryqëzim nuk sinjalizohet ndryshe, ikën motori pari, pastaj ikën autobusi. Këtu kemi tabelën e përparësisë së krahut djathtë. Sinjal vertikal, sinjal përparësie, sinjal urdhërues, përparësie krahut djathtë. Mjetet shikojnë të djathtën e tyre. Makina jeshile jep përparësi makinës kuqe dhe makina kuqe makinës blu. Makina blu e ka të djathtën të lirë dhe ikën e para. Pastaj lirohet krahu makinës kuqe dhe në fund ikën makina jeshile. Pra ky është rregulli i përparësisë së krahut të djathtë. Le të referohemi panelit numër 63 në sinjalistikë rrugore. Në këtë rast kanë ardhur njëkohësisht në këtë kryqëzim tre mjete. Mjeti A, mjeti D dhe mjeti N. Mjeti A e ka krahun e djathtë të zënë sepse mjeti D i ndërpritet trajektoria. Po kështu edhe D-ja e ka krahun e djathtë të zënë. Mjeti N nuk ka mjet nga djatha, nuk i ndërpritet trajektoria me mjetin A. Pra i ikni parë në kryqëzim. Në këtë rast themi radha është N D A. Ja ku kemi N, viz D, viz A. Si mund të shtrohet pyetja në test? Ai thot mjeti A thot e i jep përparësi mjeti D, ky është formulimi i sakt. Mjeti D thot i ikni pari, është i pasakt. Radha është N D A, kjo është e sakt. Mjeti N i pari, pastaj D-ja dhe në fund A-ja. Pra e ka krahun e djathtë lirë ose e ka krahun e djathtë të zënë. Mjeti A dhe D e kanë krahun e djathtë të zënë. Mjeti N e ka të lirë. Pra ky ikni pari. Le të shikojmë variantin 564 ose panelin 604. Nuk kemi mjetin D, po kemi një autotren, pa këndësi ka, pra ky është kompleks mjeti. Edhe këtu përparësia do të jetë R viz D viz A. Pra vetëm mjeti R e ka të djathtën të lirë. Ja pra R D A. Kjo është rada e futjes në kryqëzim. Mjeti A futet i fundit. Shikojmë panelin numër 65. Ne thamë pak më lartë që mjetet mbi shina kur futen në kryqëzim kanë përparësi, trami T ikni pari. Pavarësi se mjetet që kanë në kryqëzim. Autobusi E i jep përparësi tramit? Po. I jep dhe mjetit R sepse kanë nga e djatha trajektorën ndërpritën? Po. Radha është T viz R viz E. T R E. Mjeti E, autobusi E kalon i fundit. Ai jep përparësi jo vetëm tramit që është mbi shina, po dhe makinës kuqe R që është nga e djatha dhe trajektoret ndërpriten. Paneli numër 606. Kemi tre mjete në kryqëzim. Supozojmë se nuk do ishte mjeti C. Mjeti E dhe M nuk u ndërpritet trajektoret, të dyja këto mjete do futeshin njëkohësisht në kryqëzim. Mirë po, mjeti M e ka mjetin C nga e djatha. Trajektoret ndërpriten. Pa i jep përparësi C-s, po dhe trajektoria C-s e lën nga e djatha mjetin E. Pra, mjeti E i kri pari. E viz C viz M. Pra, radha është E C M. Makina M i kri fundit në këtë kryqëzim. Paneli 67, përsëri kemi trami mbi shina. Trami lëviz mbi shina. I kri pari, sepse është mjet mbi shina. Autobusi M i jep përparësi tramit, po i jep dhe mjetit P, sepse ka nga djatha dhe trajektoret ndërpriten. Pra, autobusi M e ka të djathën të zënë? Po.
i jep përparësi vetëm tramit, jo, i jep edhe makinës së kuqe. Në këtë rast, radha është T, viz, P, viz, M. Letë shikojmë një situatë tjetër në kryzim, paneli 608, paneli numër 608. Në këtë rast, mjeti C e ka të djathën të zën dhe adobuzi H e ka të djathën të zën. Adobuzi B e ka të lirë kraun e djathë, i klipari. Në këtë rast, radha do tjetë B, viz, H, viz, C. Pra, mjeti C i këni fundit, adobuzi B i këni pari. Kjo është radha e futjes në këtë kryzim. Kemi një rast tjetër që është rast i veçantë. Mjeti N ka qëndruar mbi shina, pra para tramit. Në këtë rast, ne kemi një parim përgjithshëm që ndalohet në kategorike qëndrimi mbi shina. Mjeti N i këni pari. Pasta ikën E-ja, ikën trami dhe në fund ikën E-ja. Pra N, viz, T, viz, E. Kur trami është në stacion dhe ka kohë që mjetet të largohen nga shinat, atëre ikën E-ja, ikën N-ja dhe në fund ikën trami. Pra E, viz, N, viz, T. Kur është në stacion. Marim manelin 560. Mjetet A dhe C, mjeti T, trami mbi shina dhe mjeti L. Trami mbi shina i kripari si mjet mbi shina. Mjeti C i jep përparësi L-s, po, e ka nga e djatha trajektorët ndërpritjet. A-ja nuk i jep përparësi L-s, sepse nuk i ndërpritjen trajektorët. Në këtë rast e themi neve mbas kalimit tramit, mjetet A dhe L i kin njëkohësisht dhe në fund ikën mjeti C. Pra, T, viz ale bashk, viz C. Makina kuqe dele fundit na kryqëzimi. Këtu kemi motorin B që është nga e djatha e mjetet R dhe N. Kuptohet, me që është nga e djatha dhe ka kraun e djatë lirë, ky mjet i këni pari. Radha është B, viz R N njëkohësisht. R N njëkohësisht. Letë marim panelin 612. E njëta gjë është, nuk kemi motor, por kemi mjeti N. Mjetet B dhe C e kanë kranë e djathë të zënë? Po, mjeti N e ka kranë e djathë të lirë. Radha në këtë rast do ishte N, viz, B, C. Mjetet B dhe C ikin njëkohësisht, por pasisht larguar mjeti N. Kemi panelin 613. Trami është mishina i këni pari, pasta i kën mjeti O dhe në fund mjeti A. Pra, T, viz, O, viz, A. Dikush mund thot, paralel me tramin, pse mos iki dhe traileri ose autotreni A. Autotreni A ndjek parimin e përparësisë së kraut djath, a i shikon djathas dhe ka kraun e djath të zënë. Nuk mund futet pa kaluar makina O, autovetura O. Pra, radha është T, viz O, viz A. Ja ku e kemi në këtë rast. Le të shikojmë panelin 614. Makina kuqe po kthehet majtas. Ajo jep përparësi jo vetëm mjetit A, po edhe mjetit R, sepse i lajë të dyja nga e djatha. Mjeti R-ja kalon e para. Pra, në këto raste kemi radhën e përparësisë R, viz A, viz T. Po të shikojmë në gjitha këto raste që kemi thënë pak më lart, përparësia jepet nga e djatha. T-ja jep përparësi A-s, A-ja jep R-s. Futja në qarkullim bëhet sipas akrepave të orës. Në fillim i kërë mjeti R, pas i kërë i lirot krau as dhe në fund mjeti T. Pra, këj quhet regulli orës, si pas akrepave të orës, për të mbajtur me mend. Paneli 615. Mjeti C e ka krau në djathë të zënë, mjeti A krau në djathë të zënë, mjeti R i kri parit sepse ka krau në djathë të lirë. Radha në këtë rast është e thjeshtë. R, viz A, viz C. Paneli numër 616. Edhe në këtë rast shikojmë që makina S e ka të zënë kranë e djathë, autovetura T e ka të zënë, makina me ngjyrë blu B e ka të djathën të lirë. Në këtë raste radha është B, T, S. B, viz, T, viz, S. Mjeti S i kënë fundit. Ky është një rast pak i veçantë. Ti shikojmë trajektoret me radhë. Makina A
e ka të djathën të zënë. Po dhe rëja i jepë pasi në sepse ka nga djatha. Trajektora e makinës në që po kthehet majtas, pra e lë mitin nga djatha. Pra edhe nëja e ka të djathën të zënë. Në këtë rast themi që asë njeri nga mjetet nuk kam përparësi. Të gjithë japim parësi mjetet nga djatha. Situata të zhblokohet duke ardhur nëja në qendër. Pra, në këtë rast e themi nëja vjen në qendër, i lirohet radha as, rës, dhe nëja dele fundin nga qendra. Radha në këtë rast është nëja vjen deri në qendër, i kën rëja, i kën aja, dhe në fund mbeti në deli i parë i fundit nga kryqëzimi. Pyetjet që mund të shtrohen në këtë test mund të jenë me këtë situatë. Të gjithë mjetet kanë përparësi? Formulimi pasak. Asnjëri nga mjetet s'ka parësi? Po, është saktë, sepse të gjithë kanë kramën e djathtë të zënë. Radha është që mbeti në deli i parë nga kryqëzimi e pasaktë. Nëja vetëm se afrohet qendrës kryqëzimit, ku ne kthehemi majtas, mund të bëjmë manovër të tillë dhe të zhbllokojmë situatën. I kën rëja, i kën aja dhe në fund nëja. I parë nga kryqëzimi, delmi tjera. Paneli numër 618. Duke ta shiqare që mjeti L e ka të djathën të lirë. Radha është L, C, H. Pra i kën L-ja, C-ja dhe në fund H-ja. Ja ku kemi të shkruar në monitor. Kemi rastin 619. Këtu dalojmë dy raste. Ambulanca është me shërbim, ajo ikën e para, po bashkë me të ikë dhe mjeti S. Dhe në fund, mjeti M. Çdo thot me shërbim, fenerin ua blu dhe sirena pa ndërprerje. Kur mjetet e emergjencës futen në kryqëzim, ato futen të parat, sepse janë në emergjencë. Po bashkë me të ikë dhe mjeti S, sepse nuk i ndërprerin trajektoret. Mjeti M ikën i fundit. Pra, rasti parë është që ambulanca dhe S-ja njëkohësisht dhe mjeti M i fundit. Në rastin e dytë, kur ambulanca nuk është në emergjencë, ambulanca e ka kramën e djathtë të zënë, i jep parësi M-s dhe M-ja i jep S-s. Pra, rastin e dytë, radha është S, M, A, ambulanca dele fundit nga kryqëzimi. Paneli 620. Shikojmë që të gjithë mjetet e kanë të djathtë të zënë, mjeti C i jep parësi D-s dhe D-ja i jep P-s. P-ja ikën e para. Radha në kryqëzim është P, B, C. Mjeti C ikën i fundit. Paneli numër 621. Këtu do të kemi dy pyetje në test. Si kanë zgjedhë korsit dhe cila është radha e futjes kryqëzim? Makina B është një rrugë me incidencë, ja vjen ndalimi gjithjes në rrugës. Ajo po kthehet majtas, ka zënë kraun e majtë, e ka zgjedhur rregull. Mjeti C po ecën drejt, të dyja korsit, të tre korsit lejohet të ecin drejt, e ka zgjedhur rregull. Edhe mjeti L po kthehet djathtas, ka zënë korsin e kraun djathtë. Kuptohet që makina B i jep parësi mjetet C dhe L. C-ja i jep plus, L-ja i kthe para. Në këtë rast, radha e futjes në kryqëzim do të jetë pra L, C, B. Le të shikojmë situatë tjetër. 622. Këtu mjetet i kanë zgjedhë mirë korsit, por mjetet ikin sipas kësaj radhe. E viz L viz B. Mjeti B po kthehet majtas, u jep parësi dy mjetet që kanë nga e djathta ti. Trajektorët hyrë nga e djathta. Këtu mjeti A po kthehet djathtas, do të kishte zënë korsin e kraut djathtë. Mjeti C po ecën drejt. Shigjeta drejtuese vetëm korsia e mezit do të lejonte të ecin drejt. Radha e futjes kryqëzimit është R dhe A njëkohësisht, viz C. Mjeti C ka vetëm të djathtën të zënë, mjetet e tjera kanë të djathtën të lirë. Pra, në këtë rast, themi ikin njëkohësisht. Po të marrim situatën 624. Mjeti C po ecën drejt, korsin e ka zgjedhur në rregull, mjeti S, me që po kthej majtas, pa vajtë e vazhdueshme, duhet kishte zënë korsin e kraut majtë. Mjeti B ka bërë një zigzag të panevojshme ose ka shkelur vijën e vazhdueshme. Radha është B, viz, C, viz, S. Pra, B, C, S. Dhe paneli 625 është i rasti veçantë. Autori nuk la thotë se ku do vënë mjetet, nuk i kemi shigjeta drejtuese. Por, pyetjet shtrohen në mënyrë të ndryshme në test dhe si pasaj, neve i japim përgjigjet. Mjeti A në korsin që ka zgjedhur, lejohet të ecë vetëm drejt.
Miti P ka dy mundësi, drejt ose djathës, dhe miti D drejt ose majtës, me qëse ka zënë korsin e krahut të majtë. Te paneli 626, A-ja ka zgjedhë mirë korsin, C-ja ka zgjedhë keqë, do të kështë zënë korsin e djathë dhe E-ja mirë. Radhe futis kryzim, A-ja i jepë për parësi C-s, jo, i jepë vetë mesë, sepse ka nga djatha. Mjetet E dhe C i ki një kosishtë të parat, dhe në fund t'i kënë A-ja. E-C bashkë, viz A. Ja ku kemi një rast veçantë. Mjeti C, me që po këthet majtës, do të kështë zënë korsin e krahut majtë. Mjeti në me që po këthejt djathët, du të shkizën korsin e kraut djathët. Mjeti B është mirë. Ra dhe futës kryzim është të tre njëkosisht. Pse? Sepse trajektorët e tyre nuk nërpriten. Pra, të tre mjetet ikin njëkosisht. Marëm një situatë tjetër. Mjeti në po këthejt djathës, mjeti C po këthejt majtës dhe mjeti D po këthejt majtës. Pra, korsit i kanë zgjedhur në rregull. Mjeti C e ka të djathën të zënë, a je ka mjeti në nga djatha, por nuk nërpriten trajektorët. C dhe N i ki njëkosisht dhe të parat, dhe në fund t'i kënë mjeti D. Pra, C në bashk, viz D. Le të shikojmë panelin 629. Edhe këj panel ka të bëj me përparsin e kraut djathë. Të gjithë e kanë kraut djathë të zënë. Mjeti E me që se po kthehet majtas, i je përparsi A që është në poecën drejtë. Mjeti H i je përparsi S, pra asë njerë nuk ka përparsi. Edhe në këtë rast E-ja vjen në qendër, i kën H-ja, i kën A-ja dhe E-ja del e fundit. Pra E, viz H, viz A, viz E. E-ja del e fundit nga kryzimi. Paneli 630. Si ka zgjedhur korsit? Shumë mirë. Radha e futjes kryzimi është S, viz D, viz E. Mjeti D e ka të djathën zën, mjeti E e ka të djathën zën, i je përparsi D-s. S, D, E. Le të shikojmë panelin 631. Kur themi ne filobas, është mjet transporti publik që lëviz mbi goma. Ka motor me djegje të brendshme, po ka edhe motor elektrik. Kur nuk ka rrymë, ai takon motorin me djegje të brendshme. Këtu kemi një kompleks mjeti dhe mjetin R. Shikojmë që të gjithë kanë krahun e djathtë të zënë me përjashtim të mjetit të R. Cila do ishte radha e futjes në kryqëzim? Pra, radha është R, viz D, viz F. Filobasi i këni fundit. Paneli 632. Kupto qartë që mjeti D e ka kraun e djathë të lirë. A i e ka mjetin D nga e djatha, por nuk i nërprinë trajektorit. Të gjithë tjilët e kanë të djathën të zënë. Si do ishte radhe futës kryzim? Pas i kënë D-ja, bëjmë si pas akrepa e të orës. R, P, B, N. Konkretisht, themi radha është mjeti D e parë, viz P, viz B, viz N. Pra P-ja ikën me njërën pasi ka iku mjeti D. Këtu kemi një situatë kur sinjalizohet ndryshe. Mjeti A është rrugë dytësore, ja vjen ndalimit, vjen ndërprerë. Trekenshi je përparësi. Po kështu dhe mjeti R. Mjeti N është rrugë me përparësi. Kur një mjet është rrugë me përparësi, ai ka përparësi, ikni pari. Mjetet A dhe R ndaloj dhe ja përparsi mjetin N se është rrugë me përparsi, ky përgjigje është e saktë. Pasi ka iku N-ja, mjeti R i jep përparsi A sepse trajektorët tia e lën nga e djathtë mjetin A. Përfundimisht, cila është radha e futjes në këtë rast? Radha do tjetë N, viz A, viz R. Mu të themi ne që mjeti R i jep përparsi mjetit N se është nga djatha? Jo. I jep përparsi se është rrugë me përparsi? Po. Pra nëja ikë në parë sepse është në rrugë me përparsi. Po të marim panelin 634. Shikoj mjetet L, C dhe A. Mjeti A e ka të djathën të zënë, të lirë. Nuk i nërprit trajektore me L. L e ka të zënë, edhe C e je përparsi As. Radha e futës kryzim në këtë rast do ishte A, A, viz C, viz L. Pra si pas akrepave të orës. Ja ku kemi A, C, L. Letë marim një situatë tjetër. Situata numër 635. Edhe këtu sinjalizohet ndryshe. Kemi sinjal vertikal, sinjal përparësie, sinjal urdhrues. E është në rrugë me përparësi. Por rruga pas pak nërpritet në rrugë dytësore. Mjeti S dhe E japën përparësi. Pra a i thot mjeti P i kri pari se është rrugë me përparësi? Po.
pasi ka kaluar ai mjetet edhe se mund të kaloni kohësisht, po, kaloni kohësisht sepse trajektoria nuk ndërpritet. Ja ku kemi radhën. P, viz, e, së, bashk. Letë marim një situatë tjetër. Tramin viz mishina, mjeti së po këthet majtas dhe mjeti apo e së ndrejt. Edhe në këtë rast temi që mjetet mishina ikin para. Së e parësi tramin së është mishina, po e jepë dhe parësi asë sepse trajektorit i e lën nga e majta. T, viz, a, viz, së. T, a, së. T, a, së. Letë shikojmë një situatë tjetër. Mjetet AC janë e rrugë me një sens. Mjeti L është nga e djatha, mjeti D i je për parësi mjetet AC. Po dhe AC-ja e ka nga e djatha lënë trajektorin në pritën. Në këtë rast, radhe do ishte L, viz AC bashk, viz D. Pra L, A dhe C i kinë një kosisht. Letë marim një situatë tjetër. Paneli numër 638. Është ngjashme 617, veç se shtuar mjeti D. Në këtë rast themin e B-ja vjen në qendër, ikën R-ja, ikën D-ja dhe në fund ikën mjeti B. Pra të gjithë kanë krahun e djathtë të zënë, por meqense B-ja po kthehet majtas, vjen deri në qendër. Në këtë rast themi radha B, viz R, viz D-n dhe mjeti B del i fundi nga qendra. Pra veprimi i parë është që vjen deri në qendër. Paneli 609, trami lëviz mishina i këmi pari, po bashkë me tramin, mund t'iki dhe mjeti B, sepse trajektorit nuk ndërpritet. Pasta i këmë mjeti A dhe mjeti C. Pra, T dhe B bashkë, viz A, viz C. Këtu do të kemë parasysh që mjeti L ka dalë nga kryzimi. Nuk kemi të bëj me kryzimi. Ne themi radhe futës kryzim. Pra, R, viz D, viz B. Mjeti L ka dalë nga kryzimi. Ja pra të shikojmë në këtë rast. Mjeti R, D, B. Kjo është rada futës kryzim. L-ja ka dalë, ne nuk kemi punë me të. Kemi rastin 621, kur njëkohësisht vjen të 4 mjetet në kryzim dhe nuk ka semafor, nuk ka punoj së trafiku dhe nuk ka sinjale të përparësis. Themi që të gjithë mjetet e kanë krahun e djathtë të zënë, është rasti veçantë. Kjo situatë zgjidhet me mirë kuptim. Në qoftë se ne supozojmë se do iki mjeti R, mjeti i parë, pastaj do formohet radha sipas akrepatorës. Pra, këtu ne kemi futur mjeti N të pari. Pastaj vjen B-ja, pra N-ja, B-ja, D-ja dhe R-ja. Kjo është radhe, por themi që bëhet me marrëveshje, me mirë kuptim. Do të thënë që në Shqipëri, kur kemi situatë të tillë, ikin më i forti. Pra, nuk respektohet mirë kuptimi midis palëve. Paneli numër 622. Trami mbi shina, motori M, mjeti O dhe makina A. Trami mbi shina i këmi pari. Në këtë rast e themi që mjeti A i jep parësi tramit së shmishina, po jep dhe motori, sepse trajektoria e lë nga e djata motori. Pra, A-ja vjen dheri në qendër, i kën O-ja, dhe në M-ja, dhe në fund i kën A-ja. Pra, përfundimisht, si do t'i të radha në këtë rast, pra, mjeti T, mishina, A-ja dheri në qendër, i kën O-ja, M-ja, dhe në fund i kën A-ja. Paneli numër 623. Kuptohet që në këtë situatë, mjeti H nuk e ka krahun e djathtë të zënë. Mjeti H ka mjeti L nga e djatha, por trajektorit nuk ndërpriten. Ikri pari. Pasa D-ja, B-ja dhe në fund L-ja. Ja konkretisht. H, viz D, viz B, viz L. Pra, edhe këtu plotësua rregulli i orës për parësisë së krahut të djathtë. Paneli 624. Mjeti P e ka krahun e djathtë lirë, pra në këtë rast ikën P-ja e para. Radha do të jetë P, viz D, viz B, viz L. Makina blu del e fundit nga kryqëzimi, makina e kuqja del e para. Dhe është sipas akrepave të orës. Kur një zjarr fikse është në shërbim, çfarë thotë kjo? Ka të nezur sirenën dhe fenelinën blu.
rast ajo ikën e para në kryqëzim. Pastaj ikin mjetet FH dhe në fund mjeti N. Pra, aja ikën e para, ambulanca me që zjarfiksa me shërbim. Mjetet FH bashkë dhe në fund në aja. Kemi dhe një rast të dytë, nuk është në emergjencë. Në këtë rast, i nështohet rregullit të pavarësisë. Mjetet FDH e kanë të djathën të lirë, nuk kanë mjet nga djatha, pastaj aja dhe në fund ikën mjeti N. Pra rasti i dytë FH, viz A, viz N. Kemi panelin 646. Trafikndarësi nuk vete asnjëherë në qendër të kryqëzimit. Zëra se nuk është trafikndarësi. Mjeti A i jep përparësi mjetit C, mjeti C i jep përparësi mjetit D. D-ja nuk ka mjet në rrugën ku po hyn. Pra D-ja ka përparësi. D viz C viz A. Pra D C A dhe mjeti H i këni fundit. Mjeti H është i fundit. Paneli 627, mjetet H dhe L janë rrugë me përparësi, ikin njëkohësisht të parat. Mjetet O dhe mjeti A, B janë rrugë dytësore, trekëndshi je përparësi. Ato kanë vinë ndalimit. Pasi kanë kaluar mjetet H dhe L, ikën B-ja dhe në fund ikën O-ja. Pse trajektoria os e lën nga djatha mjetin B dhe je përparësi. Pra, në këtë rast është HL bashk, viz B, viz O. Ne themi mjeti H i jep parësi ose është nga djatha, jo. Ikën vet e para në kryqëzim bashkë me mjetin L, sepse janë rrugë me parësi, po. Pra, kjo ishte rada e futjes në kryqëzim. Kemi një rast till, rrugë kryesore është mjeti G, por me qëse trami është mbi shina, a ikni pari. Pastaj G-ja, në fund P-ja me B-n. B-ja i parësi P, sepse trajektoria lënë nga djatha. Përfundimisht rasta në radha në kras, si do dishte. Mjeti mishina trami, pakina kuqe gës është në rrugë kryesore, mjeti P për e cëndrejt dhe B-ja lënë nga djatha, dhe makina blu i këne fundit. Pse? Sepse po kthehet majtas dhe i je përparësi mjeti P që është nga djatha. B-ja i je përparësi gës është nga djatha, jo, sepse është rrugë përparësi po. Po vetë mjeti G nuk mund futet para tramit kura i është mbi shina. Edhe këtu kemi një situatë të tillë, mjeti R, mjeti N, mjeti E dhe mjeti L. Pra themi që filobasi është mbi goma dhe i nështrohet përparësisë. L-ja e këne para, E-ja dyta, N-ja treta dhe makina R dhe buzi ose filobasi R i këni fundit. Ja ku kemi L, E, N, R. Këtu kemi trafikndarës. Mjetet S janë në i rrugë me karandxat të pavarur. Ato e kanë të djathën dhe zën, po dhe mjeti A e ka të djathën dhe zën, je përparësi mjetet S. Mjeti D ikni pari, sepse e ka të djathë lirë. Pas i ka ikur D-ja, ikin mjetet S bashkë dhe në fund ikën A-ja. Radha është D, viz S, viz A. Paneli numër 652. Shikojmë me radhë situatën në kryqëzim. Të gjithë mjetet e kanë të djathën zënë me përjashtim të makinës H. Autovetura H e ka të djathën të lirë. Ajo ikën e para, pastaj A-ja, autobuzi F dhe në fund autovetura L. Pra radha është H viz A viz F viz L. Pra zbatohet rregulli i orës. Le të shikojmë panelin 653. Në këtë situatë në kryqëzim, asnjëri nga mjetet nuk ka përparësi. Të gjithë kanë krahun e djathtë zënë. Edhe mjeti G, edhe mjeti N, edhe mjeti D dhe mjeti B. Por meqense G-ja ka vajtur pak më përpara në kryqëzim, sikur të duket në panel, ajo nuk mund të thet mbrapa do vazhdojë para kryqëzimit. Dhe radha të tjetë, G viz B viz D viz N, meqense ka hyrë më pranë. Asnjëri nga mjetet nuk ka përparësi. Por G-ja vjen e para, sepse ka vajt pak më përpara në kryqëzim.
Paneli 654, rrugë kryesore janë mjetet R dhe mjetet C, pra pjesë e harkuar. Mjeti A dhe mjeti H janë rrugë dytësore, po hynë në një kthesë. Por, me qëse R-ja ka nga djatha mjetin C, mjeti C i këni pari. Pastaj R, A dhe në fund mjeti H. Mjeti H i jep përparësi mjetet R dhe C se janë rrugë kryesore. I jep përparësi mjetit A, sepse ka nga djatha dhe trajektoret ndërpritën. Pra, në këtë rast, përfundimisht themi C, viz R, viz A, viz H. Paneli 655. Mjeti S dhe mjeti A janë rrugë kryesore, por me qënë se A-ja po kthehet mbajtas, trajektore sa e lën nga djatha mjeti S, i jep përparësi kamionit S. Pas i ka iku kamioni, ikën A-ja, ikën E-ja dhe në fund mjeti R. Mjeti R dhe E ndalojnë dhe japë parësimit rrugë kryesore. Mjeti R jep parësi edhe mjetit E, sepse trajektore t'i e letë nga E nga e djatha. Pra, radha është S, viz A, viz E, viz R. Paneli 657. Mjeti C e ka të djathën të zën, mjeti A të djathën të zën, mjeti R i këni pare. Radha është R, viz A, viz C. Pas i ka i korëja, A-ja dhe C-ja, pra regulli orës. Paneli 658. Mjeti L e ka nga e djatha mjetin C, por trajektoret nuk i ndërpriten. Pra, ka përparësi edhe L-ja dhe C-ja. L-C i ki një kosisht e të parat dhe në fund t'ikën mjeti B. Pra, L-C bashk, viz B, sepse trajektoret nuk i ndërpriten. Paneli 659 ishte identik me 657, R, viz A, viz C. Letë shikojmë panelin numër 660. Në qovë se nuk do ishte mjeti D, mjetet B dhe H i ke një kosisht sepse trajektor nuk ndërpritet. Por B-ja e ka të djathë në zënë, i e parësi D-s dhe D-ja i e për H sepse ka nga djatha. Radha në të rasë do të ishte makina kuqe, makina verdhë dhe në fund makina blu. H, D, B. Paneli 661, mjeti L dhe C e kanë të djathë në të zënë. C-ja i e përparësi mjetit E. Makina E i këne para. Radha në krasë është E, viz, C, viz, L. E, C, L. Dhe të shikojmë paneli numër 662. Edhe në këtë rast, shikohet që mjeti A e ka kraun e djath të lirë. Mjeti A i këni pari. Radha është A, E, B. A, E, B. Paneli 663, të gjithë mjetet e kanë kraun e djathë të zënë me meja përreshtim të makinës kuqe. Kjo nuk ka mjet nga djatha dhe i këne para. Radha do t'ishte B, falë R, B, D, T. Ja ku e kemi radhen dhe futjes në kryzim. Paneli 664, makina S e ka kraun e djathë lirë. Pastaj i kën B-ja, L-ja dhe në fund i kën mjeti D. Të gjithë e ka në kraun e djathë të zënë me preashtim të makinës kuqe. Në këtë raste, radhë dhe ishte S, B, L, D. Ja. Paneli 665, po të shikojmë me radhë, të gjithë mjetët kanë mjetë nga djatha. Por mjeti A, me gjithë se ka mjetin C nga djatha, a i po kthehet mbajtas. C-ja po kthehet djathas, tyre nuk u ndërpritën trajektoret. Pra vetëm mjeti A e ka të djathën të lirë, a i këni pari. Pasaj, bëjmë dorës si pas akrepa të orës, me që kjo quhet në Europë rregulli orës. Pra radhë 10, A, viz E, viz V, viz H, viz C. Mjeti C deli fundit nga kryqëzimi. Paneli numër 666. Pra, 666. Mjeti C e ka të djathë në zënë, mjeti A dhe mjeti N e kanë të djathë në lirë, sepse këtyre nuk u ndërpritet trajektoret. Mund të gjeni kosisht të parat, pastaj ikën mjeti C. Pra, radha do ishte N dhe A bashk, viz C. N dhe A bashk, viz C.
Le të shikojmë panelin 667. Në këtë rast themi the makina P i jep parësi A-s, A-ja i jep C-s. C-ja nuk ka mjet nga djatha i kënë para. Radha do tjetë, përfundimisht, makina kuqe, makina verdhë dhe makina blu e fundit. Pra, C viz A viz P. Paneli 668, makina që ka kronet djatë lirë është mjeti S. S në C. Ne ta shikojmë, konkretisht, radhën. S viz në viz C. Ne të shikojmë edhe varianin e fundit në këtë situatë në kryzim. Këtu, paneli 669, të gjithë mjetet e kanë kraun e djathë të zënë, me preashtim të mjetit C. C-ja e ka mjetin e nga djatha, por nuk i nërpritin trajektoret, sepse E-ja e cën drejt dhe C-ja kthehet majtas. C-ja i kne para, pastaj veprojmë si pas radhës C, viz A, viz L, viz R dhe viz E. Këto e kanë digjitat të djathë të zënë, C-ja e ka të djathën të lirë. Përfundimisht, radha në këtë situatë të fundit do tjetë C, viz A, viz L, viz R, viz E. Këto ishin shkurtimisht për situatat në kryzim.